Konsulata e përgjithshme e Kosovës organizoi pritje për korrin diplomatik pranë OKB-s në New York. Raporti korrespondentit Halil Mula. Në vazhdim e manifestimeve për 10 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, Konsulata e Përgjithshme e Kosovës në New York, në Yale Club, organizoi pritje për korrin diplomatik dhe përfaqësues të diasporës. Duke i përshëndetur dhe mirënjohur të pranishmit, diplomatët e shumtë për përkrahjen e vendeve të tyre në rrugtimin e Kosovës drejt lirisë dhe në këto 10 vite pavarësie në forcimin e shtetësisë, ambasadorja Teuta Sahatçia ceku se edhe përkundër sfidave që kishte dhe ka para vetes, Kosova sot është historie e suksesit, duke u zhvilluar dhe duke punuar në rritjen e njohjeve dhe antarësimin e saj në organizmat ndërkombëtar. Me shpresë se së shpejti do të bashkohet vendeve tjera paqëdashse në Organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe përgëzoi Kosovën për 10 vjetorin e pavarësisë. Kosovë dashur, urime ditëlindjen e vet. Musafiret u argëtuan nga tenori Riad Ymeri si dhe shijuan verën kosovare Stone Castle. Vlen të ceket se sonte është ceremonia finale për 10 vjetorin e pavarësisë që organizohet nga antari bashkisë New Yorkut Mark Gjonaj, Federata Panshqiptare Vatra dhe Shoqatat e Komunitetit. Pra, Kosovë, urime 10 vjetori i pavarësisë.